Në tubimin zgjedhor në Drenas, kandidati koalicionit AK-PSD për kryeministër Amush Haradinaj ju bëri thirrje qytetarëve të Drenasit që ta ruajnë votën e tyre duke shfrytzuar të drejtën për votim. Projekti jo një ri, si dikur, a i liris, ose projekti 100% shtet. Sot për mua, bashkëluftarët mitë janë edhe kolegët e partijës, ose Beqiri, ose Zeqa i një krejt, po bashkëluftari kom, sidomos në vitë partë frontit, kandidat për deputet. I prifte e mara se, po thëmë e i dalë në balë, se këtu ka akshomi shkyme në dritat, a ditë që votohet, edhe nuk ka lidhje për kënë votan i vendosin atë atjet, ku i mi alon në i votë, i lutëm rune votën e juja, juja është. Haradina i quajti të huaj të gjitha ta që nuk i shërbejnë me besnikri vendit të vetë, tha se Mitrovicën duhet mbrojtur të gjithë së bashku. Pse tjetër me na votu, sepse përdoj me na korit do që janë thirë në emnin e ton neve, pej vjetra vjesh sakrifisës për liri, përdoj me na korit, pse përdoj me na korit, po kujtojnë që vesh të i morën me të mirë, dy janë kryhen punët. Po e u kalëzojnë, servilizmi, servilt, vlenë, vesh dhe i sa të kryhet një punë. I huj është ai që si shëbën me besnikri venit vetë, ake i Glogjanit, ake i Drenicës, ake i në rëdime, sa dikon, kush nuk i shërbën venit vetë, qaj e huj. Kreu i AK-s Ramush Haradinaj premtoi realizimin e shumë projekteve për Drenasin, duke përfshirë edhe stadiumin kombëtar. Stadiumi, pra, nacional, ka më ndërtu. Ajo është në teritorit juin, edhe është një vepër e madhe, edhe ka ndikim madhe dhe ka me pasën sitja zakonshme. Rruga, ka më zonu, pra rruga katër trakqe, prej Komoranit e Denë, Shkenderaj, ka me u kryje. Kandidati i koalicionit e AK-PSD për deputet Shqyri Bytyqi, tha se askush nuk do të guxoj të zhvat shtetin dhe ta diskutoj në tavolinat të botës teritorin e Kosovës. Ne po vim sot ta sigurojmë vendin tonë, ta sigurojmë Kosovën, se me askush nuk do të guxon që ta kap shtetin për zhvatje. Dhe askush nuk do të guxon që teritorin e Kosovës ta qetë dhe tavolinët e botës.